Kurosh puna për postin e presidentit, zyrtarisht Partia Demokratike e Kosovës, akoma nuk ka vendosur të hyrë në lojë apo të mbetet opozit. Por deputeti Sejdi Hoxha bëhet ndër të rradhët nga ky subjekt që thotë se ata megjithatë synojnë pozitën më të lartë të shtetit. PDK-ja nuk është hipotekë asnjë partije politike në momentin kur do të jetë çështje e diskutimit pozita e presidentit, unë besoj fuqishëm që si parti politike do ta kemi ne opinion të qartë që kush do të jetë kandidati brenda Partisë Demokratike të Kosovës apo cili do të jetë personaliteti që PDK-ja eventualisht mund ta përkrojë në këtë situatë. Të tjera qeveritare. Jo derisa kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Isa Mustafa, partia që udhëheq me qeverinë, tani po deklarohet se për president të vendit duhet të gjendet një kandidat i pavarur që e merr përkrojën e shumicës së partive politike. Unë nuk e kuptoj idenë e tij pse mund të jetë një kandidat i pavarur. Duke marrë parasysh që ka shumë emra të respektuar brenda Partisë Demokratike të Kosovës, cilët kanë përvojë gjatë politike. Ndërkohë, është Alianca për Armërinë e Kosovës që tash e sa muaj ka etabluar kandidatin e saj për kryetar të Republikës e që është lideri Ramush Haradinaj. Por nuk u bë Haradinaj president, nën kryetari AK-s Palekaj thëtë se vendi duhet të shkojë në zgjedhje. Ne kemi bërë qartë që i vetë një figurë nga Alianca dhe që votohet nga deputetet Aliancës për Armërinë e Kosovës është zoti Haradinaj. Nuk lëshojmë pe dhe nuk ka kompromis në këtë drejtim. Jashtë krejt matematikave politike për të gjetur një kandidat për shef shteti është partia më e madhe opozitare Lëvizja Vetëvendosje. Kur një qeveri e humb vizionin, në fakt që nuk e ka pas fare, nuk e ka konsensusin politik, nuk e ka iden për dalje nga kriza, nuk ofron siguri dhe stabilitet për qytetarët, nuk ofron zgjidhje për problemet të tyre, është e para që duhet të bëtë është mbajtja e zgjedhjeve. Pas dorëheqjes së Hashim Thaçit nga posti i presidentit pas konfirmimit të akt akuzës nga gjykata speciale, për 6 muaj më së shumti ushtrues detyrë mbeti kryetaria e kuvendit Vjosa Osmani.